Se abucur. Hei, a jemi Ermasamune. Hasht ndo një armik? Nuk jam një armik. Shiko se kush erdi. Oh, a muj gjvalësht. Shigezjani. A nuk është e bukur, është ingjirimi ri. A i prej gjërat shumë mirë. O borë, ndalote, jam prej të pak. A i përluaj me një mjetë shumë të rezikshem. Kujdes se mund të lëndosh në një. Po, është një armë në fund të fundit, nuk do të thotë se është i sigurt. Kete drejt, por prap. O, në regu, Boçan. A mund të mos me therasësh ashtu të lutem? Hajt njërë na thuj si të shkoj fushata jote e parë. Më thuaj përallën tënde heroike, Boçan. Përalla ime heroike, nuk është një gjema dhe... A, ljumë si ti, dhe unë gjithashtu duhet bëjmë një luftetar. Mos e preku borë, dhe në dhe shë kësane. Mjas me kaq. Një duke shkatruar komplet të borën. Voila! Wow, të shkon vërtet shumë, Shigezane. Gjithmonë doja ta provoja këtë kostum. Bëj kujdes, Shigezane. Shumë faleminderit, Boçan. Shihemi. Ai është me të vërtet një njeri shumë energjik. E vërtet. Masamune? Të them të drejtën, dikur se Shigezane është më i përsosur për të qenë lideri një klani se sa unë. Tingulli flautit tim është si flauti i erës nga deti. Do të bësh që të ndizin neuronet përmes trurit tënd. Do të të ndihmojnë në qartësimin e ideve të tua, Masamune. Kjo është e mjaftueshme. Shigezane është i përafërt me familjen time. Ai është nipi i babait tim. Atëherë ne ishim moshajtar me njëri tjetrin. Ne luanim së bashku shumë kur ishim të vegjël, por ne ishim pak të ndryshëm gjithashtu. Kjo nuk është as pak mirë, por për të vërtetë as pak mirë, është shumë e turpshme kur krahasoj veten time me të tjerët. Ha, ti dukesh pa experience. Më të vërtetë të mbarove fushatën tënde të parë? Gjithsesi, mund të më thuash se kush je? Un jam Masamune. Jo, un jam Masamune. Prit pak. Un jam lideri nënt i klanit Date. Masamune. Çfar? Ti nuk e mban mend se më ke bashkuar në fillim? Po, në të njëjtën kohë shumë gjëra kaluan. Sa i humbur që je. Duke u bashkuar me të parin, është një kërkesë që të bësh lideri i klanit dhe është kulmi i forcës që mund të marrësh nga kjo. Kulmi i forcës që mund të marr? Nëse nuk e mban mend, do të thotë që ti je i humbur në të kaluarën e Bushidos. Kjo është si të humbësh në sensin e kohës ose të Nuhatis. Ti je i paaft. Ndoshta ti do të heqësh dorë nga titulli yt, si thua. Por, nuk kam zgjidhje tjetër. Unë do të trajnoj ty. Mund të më thuash pse unë duhet të vishem kështu? Thonë që një trup i mirë është i trashëguar që nga brezat e parë. Nuk e dija. Unë jam pak i friksuar se trupi yt nuk mund të jetë i dorë për këtë bashkim. Hë? Unë dhe ti nënt? Haha, çdo gjë është e mundur. Plus të kanë trashëguar emrin tim, kështu që duhet të ishi zoti të bësh gjithçka. Por, a është e mundur për mua? Do me thënë emri im u vendos në nderin tënd, kështu që... E vërteta është, se ti ke potencialin e plot për të bashkuar më shumë se unë. Edhe pse jam një lider klani, vetëm një i përzgjedhur mund të ketë parzmore me një fuqi të mrekullueshme. Unë mendoj se jam i mrekullueshëm. Mos u shqetëso. Me Merjuganin që është si armë jona, do ta fitojmë këtë betejë. Duhet të perfeksionojmë Gozenzo Gatai. Të perfeksionojmë Gozenzo Gatai? Ruaj klanin Date. I nënt, çfarë mendon për notimin tim? A është mirë apo jo? Një 17, ti nuk po e merë këtë seriozisht. Notimin ndikon në jetën tënde. Tani duket pothuajse mirë. Le të shkojmë 17. Gozenzo! Gatai! Hey, Masamune! Hmm? Vëllaçku! Uj, duke shumë i mirë, Masamune! Megu, Kojiro? Të kemi sjell ushqime vete. Le të hamë së të bashku. Uj, ti ngëllon bukur. Ti mërë për versë ndyrë që përë! Ti putala!
qetë. Po vaç ka edhe ushqimi im për më ndrojnë tutje. A? A? Po ta një qëfarë? Qkemi, këllëpuqe? Më më haqko, të lutem, këse u se më shpejt. Ajo është vërtet e dhunshme. Sepse ti nuk e fillove mirë si që duhet me të. Gjithsesi. Clyde? Nëse ka qenë duke përgjuar, aq më mirë për ne. Ja, ku të kapa tani? Drejqin, sërish nuk gjelova në shenjë. E po mirë, le të shkojmë tek tjetra. Kjo është fikë si kur macja kapi miu, na, po nuk është kështu, date masamune. Mirë ju kanë, është mirë nëse është imi. Po tani qëfar do, jam i zënë. Qëfar? Është dikush tjetër? Por me gjithatë. Ti duhesh ta mbash frikën në mendje 17. Nëse ti dështon, çfarë do të ndodhë familjes Date? Imagjino sikur të kesh diçka të madhe në duar. Imagjino sikur atë njerëz do ta vrasësh. Nëse do të kisha mundësi, do e bëja unë. 17, ai është armiku yt dhe jo vartës yt. Nëse atë nuk e vret, ai do të vrasë ty. Hë pra tani, çfarë duhet të thuash në situata të tilla? Gozenzo? Gataj. Nuk të dëgjoj. Ngrije pak zërin. Ha. Po kjo çfarë ishte tani? A je sigur që do të më sfidosh? Ti do të jesh kundërshtari im. He? Çfar po bëni ju të dy? Ha! Sa lëvizje të shpejta, nuk e kam parë kur Clyde-in kështu. Parë është kjo, duket se ju të dy po argëtoheni. Po argëtohen? He? Që pse ke dal me të brendshme? Unë duat të sholu të taj atë fort, njerës që rëzikojnë jetet e tyre për të jetuar, ku vetëm punat e këtirët i lëndon më shumë. Pra, kjo është gjithë ideja. Ju të dy, njath me kaqë! E më të imbar. Ti ishe me të vërtet një sulmuës i fort. Kjo është të mërshme! Oh, me gohime, qa bone, si kalove? E ti këtë e shërë bëndës me dresu? Kërë të dan? Qëpar nuk shkon, Mego? Sa po gjitha di shka që pasa mund e shkëm dyrë? Ti e këtu? Êshtë kë konaj? Kë gjitha? E po kjo është nga mantili masamunes. E po ti doli në konkluzioni, Mego. Nga që ishte atë simbuq në filim, dhe në fjesht mendova. Oh, ta një shirova. Kjo është shumë e paqartë. Ta një kujtova, mos valë Shigezane ka veshur një mantel të ngjashëm me këtë? Shigezjani! Gjito dhe eja, Date Masamune. Shoku joti femiris është duke të pritur. Hahahaha!